Sot po provoj kafe greke ose turke, thueni si të doni, në makinerin time të re që porosita. Edhe e jani të shikojmë së bashku se si do dali kafja. E kisha shumë kohë që po kërkoja një makineri, pastaj kjo marka është që më doli, që e përdorin shumë. Edhe shoqja të cilën e kam nga Irani edhe di në shumë mirë nga kafja, ajo kishte porositur nga Turqia të makinerin edhe ishte njëjti me ky që mora unë, edhe më tha që është më i miri për të bërë kafe greke turke. Tani unë e kam kafe greke se marr atë që është ngjyrë hapur, do me thënë ngjyrë kuqe, e blej nga Gjirokastra kafen. Në qoftë se përdorni të zezën, është kafe turke, kuptohet edhe të dyja llojit mund t'i bëni në këtë makineri, nuk ka problem fare. E gjë e mirë është që e vendosë për 1 minutë është gati, edhe nuk derdhet, ndalon vetë, bën zhurmë vetë kur të ndalojë. Makineria që nuk duhet të rish ta kujdesësh. Shija mund të them se ishte 18, shumë e mirë për makineri. Ciao.